Zanafila e marrëdhënieve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Takimet e vizitave reciproke në Kosovë dhe Amerikë të eksponentëve të politikës dhe intelektualëve të Kosovës me kongresist, senator dhe zyrtar të lartë deri në shtëpinë e bardhë. Themelimi dhe roli i lidhjes demokratike të Kosovës. Për këto dhe shumë të tjera me materiale ekskluzive, bashkëbisedojmë me shkrimtarin dhe historianin Jusuf Buxhovi. Këtë të shtunë në ora 21 në KTV, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.